Landfilli i Sharrës apo inceneratori i Tiranës ka arritur kapacitetet maksimale për mbajtjen e mbeturinave të kryeqytetit. Për këtë arsye, kompania koncesionare, cila prej kohësh tashmë është në administrim të shtetit, i është drejtuar autoriteteve me një kërkesë për zgjerimin e kapaciteteve. Landfilli i Sharrës, në të cilin groposin mbetjet urbane, 5 bashki përfshira të Tiranës, si më e madhja në territor dhe sasi, është në prag të plotësimit të kapaciteteve maksimale. Shumë shpejt në të njëjtën hapësirë nuk do të mund të shtohen më kamion mbeturinash, duke u kthyer në një rrezik për një katastrofë të mundshme mjedisore, që e gjithë situata të marrë zgjidhje prej 2 vitesh. Autoritetet kanë miratuar lejen e ndërtimit të një landfilli krejtësisht të ri. Burime për Report TV bëjnë me dije se parcela me lejen e dhënë është në afërsi të vjetrit me sipërfaqe sa 2 fishja asaj aktuale. Megjithatë, procedurat për bërjen gati të kësaj sipërfaqe akoma nuk janë mbyllur, pas vënies në sekuestro prej më shumë se 1 vit e gjysmë. Kompania koncesionare Integrated Energy BV SPV administrohet nga shteti. Ajo i është drejtuar disa ministrive, përfshira të infrastrukturës, por edhe të mjedisit për një tjetër leje, kësaj here mjedisore, e cila pritet të përmbyllet në javët në vazhdim. Sipërfaqja aktuale që është në limitet e mbushjes është rreth 18.000 m2, ndërsa me miratimin e lejes mjedisore të parcelës së re shtohet edhe mbi 34.000 m2, duke i dhënë zgjidhje një situate ngërçi. Aktualisht, përmes pamjeve me dron të filmuara nga Report TV, dallohet gjendja e mbushur me mbetje urbane. Në landfill vijojnë që kamion nga 5 bashki të sjellin mbeturina për gjatë gjithë kohës. Kontrata e koncesionit për inceneratorin e Tiranës u miratua në dhjetor 2016 për kompaninë Integrated Energy BV SPV. Ajo përfshinte ndërtimin e inceneratorit dhe menaxhimin e landfillit të Sharrës për një periudhë 30 vjeçare. Spak nisi hetimet mbi dyshimet e abuzimit në miliona euro në vitin 2021, që u intensifikuan më vonë deri në arrestimin e zyrtarëve të lartë. Më 16 prill të këtij viti, gjykata e posaçme dha vendimin me një total prej 15.6 vite burg për shtat të pandehur për shpërdorim detyre, mes të cilëve ish ministri mbrojtjes Lefter Koka me 2 vite për shkak të gjykimit të shkurtuar, po aq u dënuan edhe 4 ish anëtar të Komisionit të Dhënies së Koncesionit, Bledar Karoli, Taulan Tushe, Namik Simixhiu dhe Fation Murataj. Drejtoresha juridike Valbona Ballgjini me 1 vit e 4 muaj burg dhe ish anëtarja e Komisionit Sidita Kubliku u dënua me 1 vit. I vetmi pafajshëm u shpalli shpunonjësi në QKB, Jetmir Llapaj.